sot në banairin e Beogradit me pjesëmarrjen e më shumë se 100 delegacioneve ndërkombëtare ka filluar samiti dyditor i të painkuadruarve, cili shënon 60 vjetorin e themelimit të kësaj lëvizje të painkuadruarve të organizuar nga Serbia dhe Azerbejxhani. Presidenti Aleksandar Vučić tha se lëvizja të painkuadruarve ka qenë gjithmonë dhe mbetet një simbol i pjesës liridashe të botës e cila lufton për liri dhe pavarësi, dhe se Serbia di se sa vështirë është ajo luftë. Ne po luftojmë gjithashtu për të zgjidhur çështjen e Kosovës duke luftuar për integritetin territorial. Serbia po mbron parimet e Kombeve të Bashkuara dhe mbetet e përkushtuar për të gjetur një zgjidhje të qëndrueshme. Kërkimi një zgjidhje me mjetje pasore është forca jonë, jo dobësia jonë, vurin e duke Vučić duke theksuar se pavarësisht sfidave, Serbia është angazhuar për kompromis në mënyrë që të ruaj sigurinë në rajon. Dialogu nuk ka alternativë dhe mbështetja bashkësisë ndërkombëtare është vendimtare, tha presidenti i Serbisë në fjalën e tij hyrëse. Presidenti i Azerbejxhanit Ilham Aliyev tha sot duke hapur samitin e të painkuadruarve se Azerbejxhani do të forcojë bashkëpunimin brenda lëvizjes në mënyrë që të forcojë drejtsinë dhe respektimin për të drejtën ndërkombëtare. Ai vuri në dukje se është e papranueshme të mos respektohet integriteti territorial dhe sovraniteti i çdo vendi. Duke folur në hapjen e samitit me rastin e 60 vjetorës së lëvizjes së painkuadruarve, e cila po mbahet në Beograd, dhe në cilësinë e tij si kryesues, Aliyev shprehu mirënjohje për presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić për mikpritjen e takimit dhe vlerësoi se nismja tregon gatishmërinë e Serbisë për të marrë përsipër trashëgiminë e mëparshme. Rusia konsideron të papranueshme deklaratën e kryeministit të Shqipërisë Edi Rama për bashkimin e Shqipërisë me Kosovën dhe pret një reagim të përshtatshëm nga Perëndimi për këtë rast, tha zëdhënësja e Ministrisë së Punëve të Jashtme e Rusisë Maria Zakharova. Promovimi i planeve për krijimin e Shqipërisë së Madhe kundërshton ashpër dispozitat e rezolutës 1244 të Këshillit të Sigurimit dhe minon stabilitetin e rajon, tha Zakharova, transmeton TASS. Sipas Zakharovës, kjo deklaratë nuk futet në kontekstin e përpjekjeve të përbashkëta nga Beogradi dhe Tirana për të krijuar një treg të përbashkët, të cilin ata po ndërmarrin si pjesë e nismës rajonale Ballkani i Hapur së bashku me Shkupin. Ne presim një reagim të përshtatshëm nga mentorët perëndimor të projektit të shtetëndërtimit të Kosovës ndaj këtij provokimi, tha Zakharova. Ministri i Jashtëm i Rusisë Sergej Lavrov theksoi se Rusia do të pranojë vetëm zgjidhjen e çështjes së Kosovës që do të përshtatet serbëve dhe theksoi se Moskva do të kërkojë përmbushjen e gjithçka e të rënë dakord në dialogun në Bruksel. I pyetur se si e sheh të ardhmen e dialogut midis Beogradit dhe Prishtinës duke pasur parasysh se Prishtina nuk dëshiron të pranojë asgjë të rënë dakord në Bruksel, Lavrov tha se zgjidhja duhet të bazohet në rezolutën 1244 të Këshillit të Sigurimit të Organizatës së Kombeve të Bashkuara, e cila është miratuar në vitin 1999. Delegacioni rus në Këshillin e Sigurimit të Kombeve të Bashkuara këmbulli të përfshihet konfirmimi i integritetit territorial dhe suverenitetit të Serbisë, tha ai. Kur bëhet fjalë për dialogun, ai theksoi se Bashkia Evropiane ka një përgjegjësi të veçantë sepse Asambleja e Përgjithshme e OKB-s i dha autorizimin e ndërmjetësuesit. Ministja e Drejtësisë e Kosovës Albulena Haxhiu tha se reformat e gjyqësorit në Kosovë është e rëndësishme së veçantë dhe ata kanë marrë mbështetjen e madhe nga qytetarët për këtë punë. Haxhiu shkroi në Facebook se dy përgjegjësitë kryesore të qeverisë aktuale të Kosovës të udhëhequr nga Albin Kurti janë sundimi i ligji, i cili hap rrugën për luftën kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit, si dhe zhvillimi ekonomik i cili hap rrugën për vendpunime të reja. Reforma në drejtësi janë shumë të rëndësishme, ne morën mbështetjen e madhe të qytetarëve për këtë. Vitalisht jetike është për Kosovën të bëhet një shtet i sunduar nga ligji, shkroi Haxhiu. Ajo theksoi se ka edhe nga ata personat e papërgjegjshëm brenda institucioneve që duan të njollosin përpjekjet serioze për reforma në drejtësi duke shpifur.
pas arrestimit të 5 ekstremistëve islamik në Kosovë, eksperti i sigurisë Bedri Elezi kujtoi se njëri prej tyre, Ardian Gjuraj, ishte arrestuar për terrorizëm në Turqi ku kaloi 75 ditë në burg. Gjuraj u depërtua nga Turqia në Kosovë dhe më pas u dënua për një vit e 5 muaj burg. Ai u arrestua me 12 dhjetor të vitit 2015 në Ganaçep të Turqisë, më pas ai u dërgua në një kamp refugjatësh në Kariashi ku u arrestua për rreth 4 muaj sepse nuk mund ta identifikonin. Ai nuk kishte dokumente personale me vete kur u arrestua nga policia turke dhe gjithashtu gënjeu se ishte shtetas rus. Ai u depërtua nga Turqia në Kosovë, shkroi Elezi në Facebook. Sipas tij, Gjuraj u radikalizua në Gjermani, kështu që erdhi në Kosovë për të kryer aktivitetet të shtetit islamik për t'u bashkuar me tjerët për të shkuar në luftë në Siri. Moti sot do të jetë me vranësira dhe ehtoht, me shite her pas hershem në malet e larta në mbrëmje dhe gjatë natës është e mundshëm borë. Temperatura me ulte ditës do të jetë nga 6 deri në 10, kurse ajo më e larta nga 9 deri në 16 gradë Celsius.